Dhe i tha pejgamberi sa sallam, çka është Islami? Na do me thonën, e në hamdëra kitë se nëse jemi musliman. Fjala musliman, Islam, ta dini, rrjedh për fjales ist Islam. Rrjedh për fjales dorëzim, mi u bo teslim. Pse ka emrin kjo fje Islam? Sepse një musliman, kur e thot që adeti, i dorëzot kësoj fej, dhe me i thot kësoj fej, oj fej, qështu më thu i shtiju në qështu ka me bo? Nuk fun këtë fej si pas menet vetë. Që do me thonë është gabim i madhë që diku është me thonë me jam musliman, ama kur të thëj shfeja është kështu, ja. Kjo të na, në Itali, nuk shkon kështu është. Ka dale, nuk ka më si ti musliman, ama në Itali, italiano islamo, nuk shkon. Islami kështu është, ha? Islami o kështu, ty u ki dorëzu, aj levo ti levo, aj desno ti desno. Do më ki dorëzu. Ka të thot e feja të qani ki me shku. Qkjo është fjala islam, rrit për fjales ist islam. Ta dini nëse ju pitë ndë një italian dhe njën, qka është fjala islam? Ju kini mi thonë fjala islam, rrit për fjales dorëzim, mi u botë teslim. Dhe me këna musliman, qështë në thoje feja që ashtu bëjmë? Feja në ka dhe neve binarët ku fintë, dhere ku guzina me shku, dhere ku guzina me shku. Edhe për nga me i zasërëm tha, islami është me adhuru Allahun në zërgjën, dhe më dhe veç Zotin e adhuram ti. Veç Allahun subhanu atale e adhuram. Edhe nuk ki adhuru së tjetër. Veç Allahun subhanu atale ti e adhuram. Që do me thonëm, vetëm Allahun subhanu atale është aji cili ti t'i banë gjonat haram dhe t'i banë gjonat halal. Ka të thotë Zotit i qani i shkonë. Sepse veç atë e adhuram. Do me thonën, për hatër të askujt ti se a them fjallën, Allahum subhanu atare. Për hatër të askujt ti se prishket fejnë. Ta me adhuru Allahum.